Fushata në mbështetje të Edward Snowden nisi me një manifest të ngjitur në një autobus, tashmë fondet e reja kanë bërritur për organizatën drejtësi civile, që promovon iniciativën për nisjen e punimeve të Kongresit Amerikan në fillim të muajit janar. Një numër i vogël autobusësh do të qarkullojë në rrugët e qytetit me mesazhe solidariteti për armikun e betuar. Drejtori i fondacionit shprehet se ka ardhur momenti që kjo agjenci të mos spionojë me emailë dhe telefonatat pasi qytetarët amerikan nuk duan një gjë të tillë. Një iniciativë kjo që është në të njëjtën linjë me qëndrimin e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Komisioni i Tretë i Asamblesë së Përgjithshme ka aprovuar rezolutën e promovuar nga Gjermania dhe Brazili që kërkon evitimin e kalimit të kufijve të përgjimit informatik, një rezolutë që do të kalojë edhe në duart e Asamblesë së Përgjithshme në muajin e ardhshëm. Ndërkohë, babai Snowden, ish analist i Agjencisë Amerikane për Sigurinë Kombëtare, pret që djali i tij të transferohet nga Moska në Berlin pas mbarimit të lejes një vjeçare të qëndrimit në Rusi.